Katedralja Shënshtjefnit përmes një konference për shtyp ka bërë të ditur aktivitetet që do zhvillohen në kuadër të lumnimit të 38 martirëve nga Vatikani. Arqipeshvi i diocezës Shkodër-Pult, Monsignor Angelo Masafra, tha se lumnimi i martirëve është një shenjë mirënjohje për ata të cilët u dënuan dhe torturuan padrejtësisht. Njohja zyrtare nga kisha universale e martirizimit të tyre, përveç se ngre në altare që do kishë heroizmi fetar, është edhe një shenjë, një mirënjohje për të gjitha ta burra, gra, pleqe, fëmi, të cilët si pasojë një ideologjie ateiste, u dënuan padrejtësisht duke pësuar torturat nga më që njërzoret që shekulli kaluar kishte njohur. Gjaku i derdur është heroizmi që lartëson në forcën e besimit dhe dëshmon në pushtetin e së mirës dhe së së drejtës, që nuk thyhet dhe nuk i nënështrohet së keqes sa do e madhe dhe fuqishme të jeta jo. Breshërit e automatikeve prisnin të fundit të komandë për të zbrazur, vërtetojnë forcën e madhe, fetare, shpirtërore dhe njërzore, me të cilin ishe të ushqyer martire tanë. Arqipeshvi i pyetur nëse është momenti që shteti shqiptar të dënoi krimet e komunizmit, tha se mundet që të imitoj kishën katolike e cila bëri gjyqin e gjatë në Vatikan për 38 martirët, duke lënë të nënkuptohet se duhet ndërmarrë një hap i tillë. Festën e 5 nëntorit ne kemi bërë gjyqin ton, gjyqi gjatë. Ke filluar 2010-2012, ke filluar mbaruar 2010. Edhe gjyqin ton ka qenë shturtuar shumë mirë nga Vatikani, me ekspertët, u mendoj që mund jetë një nxitje e një shtyrje edhe një që i shteti të imitoj atë që ka bërë kisha katolike, shpresoj që të na imitojnë në këtë rigjukimi i kretë situatës historike. Mesha në shenjtë me 5 nëntor do të kremtohet nga Angelo Amato, kardinali i kongregatës për çështjen e shenjtërve, ndërkohë që do të marrin pjesë edhe kardinalë të tjerë i peshmi nga gjithë bota, si dhe 300 veshtar, ndërsa të ftuar janë edhe autoritetet më të larta të shtetit shqiptar në lumnimin e 38 martirëve të kishës katolike.